3 javë pas nisjes së vitit akademik, Edi Rama mblodhi studentët e vitit të parë, të cilëve u rrëfeu një prej ëndrave që kishte, kur 4 vjet më parë u bë kryeministër. Mund të them me plot gojën se një nga ato ëndra që kam pasur kur kam marrë të detyrë është bërë realitet. Që çdo vajzë që do të dalë në të vend, pavarësisht si quhet jati, pavarësisht si quhet ëma, pavarësisht sa të ardhurat kanë prindrit, pavarësisht nëse del nga shtëpia në mes Tiranës apo del nga shtëpia në një fshat për të shkuar në shkollë, mund t'ja dalë nëse e meriton dhe mund të hyjë në derën e universitetit. Duke i rikthyer debatit e një viti më parë në lidhje me platformën e re të kalimit nga matura shtetërore në universitete, Rama citoi numrat për të treguar se në vitin e 2 të zbatimit të saj është bërë qartë se pretendimi i favorizimit të universiteteve private në kurisë të shtetërorit, sipas tij ka rënë nga 26.000 maturantë që aplikuan këtë vit, 17.000 u regjistruan raundin e parë, do më thënë 64% e tyre, dhe nga maturantët e regjistruar, 87% në universitetet publike, vetëm 13% në universitetet private, pra 15.000 me 2.000. Tani që ti thuash, më mirë mos fol dhe vazhdo drejt, se s'ke që thua, të bëjnë për budala, mëngjes, drejt, darë, po e hëngre, u budala epse. Po së hëngre, ti vazhdojnë, ata lehin mbasteje. Student veterin ju premtoj se qeveria do të rrisë mbështetjen për kërkimin shkencor, duke nisur nga baza, krijimi një biblioteke shkencore elektronike. Biblioteka shkencore elektronike është një mundësi që gjithçka që ti do të dish për tej leksionit të radhës në auditor, mund të mësosh. Kemi një akademi shkencash që i kam mbetur vetëm emri, dhe ndërkohë kemi një universitet që s'ka bibliotekë shkencore të mirëfillt. Çfarë do bëjmë ne? Kaq para kemi. Do t'i japim universitetit. Në fund i ftoi për të pirë së bashku një gotë ujë bashkie. Unë do të dëshiroja të ju njëja pak më nga afër, kështu që jeni të ftuar të pini ujë. Me që jemi në reformën e ujit, është me matës, është me faturë, edhe kështu që s'kemi asnjë problem se jemi të formalizuar.